Rrëzimi i një ure në Itali shkakton 10 të vrarë dhe të plagosur. Turqia paralajmëron se do të bojkotojë mallrat elektronike amerikane në një acarim të mëtejshëm të marrëdhënieve mes dy vendeve. Bashkimi Evropian përshkallëzon masat ligjore ndaj Polonisë, ku nacionalistët në pushtet akuzohen se po minojnë pavarësinë e gjyqësorit. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të vazhdojmë të flasim ndër të tjera rreth debatit fundit në Kosovë dhe Serbi rreth ideve për ndarje, shkëmbim territoresh apo korrigjim kufish si rrugë për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy palëve. Zëvendës ministri i transportit italian njoftoi se të paktën 22 vet u vranë kur një urë u rrëzuar në qytetin port të Gjenovës gjatë një stuhie të fortë. Ministri i transportit Danilo Toninelli tha se ishte duke ndjekur me shumë ankth atë që duket ishte një tragjedi e madhe. Një dëshmitar tha se kishte parë 8 apo 9 makina në orë në momentin e rrëzimit, në atë që ai e përshkroi si një skenë apokaliptike. Sipas agjencisë së lajmeve ANSA, autoritetet dyshojnë se dobësia e strukturës shkaktoi rrëzimin e urës, e cila është ndërtuar në vitin 1960 dhe i është nështruar një procesi rikonstruksioni në vitin 2016. Ura është një rrugë kalim kryesor që lidh rivjerën italiane me bregun jugor të Francës. Policia londineze arrestoi sot një person në ndyshimet për terrorizëm pasi goditi me një makinë një grup qytetarësh përpara se makina të përplasej në një pengesë sigurie përpara ndërtesës parlamentit britanik. 3 persona u plagosën. Autoritetet njoftuan se në makinë nuk ishte të tjerë persona apo armë. Sipas tyre, personi dyshuar për sulmin është më shumë se 20 vjeç. Autoritetet thonë se i dyshuari nuk po bashkëpunon me policinë, ndërsa ata po përpiqen të zbulojnë identitetin dhe motivet e këtij sulmi. Sipas zyrtarëve, i dyshuari nuk duket të jetë një person i njohur për strukturat britanike të antiterrorizmit apo agjencitë e tyre të zbulimit. Marrëdhëniet mes Turqisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë marrë një goditje të fortë vitet e fundit dhe janë acaruar edhe më shumë në 2-3 javët e fundit si rezultati i përplasjes së interesave lidhur me konfliktin në Siri, synimet turke për të blerë një sistem rus të mbrojtjes dhe ndalimin e pastorit amerikan Andrew Branson. Pas tarifave amerikane të javës kaluar që shkaktuan një rënje drastike të lirës turke, presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan ka reaguar me tone sfiduese, duke kërcënuar se do të bojkotojë produktet elektronike amerikane. Përplasjet diplomatike mes Washingtonit dhe Ankaras e kanë thelluar krizën ekonomike turke dhe kanë shkaktuar një zhvlerësim rekord të lirës. Presidenti turk reagoi me një ton sfidues. Do të prodhojmë çdo produkt që e importojmë aktualisht me monedhë të huaj. Do të bëhemi ne vetë eksportues dhe do të bojkotojmë produktet amerikane. Ata kanë iPhone-in, por të tjerë kanë Samsungun. Presidenti turk foli sot në Ankara duke siguruar audiencën se Turqia ka marrë masat e nevojshme për të mbrojtur ekonominë. Zoti Erdogan shtoi se përplasjet e fundit me Shtetet e Bashkuara janë pasqyrimi i synimeve politike të Amerikës. Duhet të qëndrojmë të fortë në bindjet tona politike. Sulmi ekonomik që është ndërmarrë ndaj nesh nuk ka të bëjë fare me realitetin ekonomik, por është i motivuar nga synime të tjera, prandaj edhe qëndrimi ynë duhet të përgjigjet këtyre synimeve. Presidenti Erdogan u bëri thirrje turqëve të mos veprojnë të nxitur nga paniku duke këmbyer lira turke me valutë huaj. Një veprim i tillë do të ishte dorëzim para armikut, u shpreh ai. Komentet e presidentit pasojnë paniku në Turqi për zhvlerësime në masë të kursimeve e për fatin e investimeve pasi lira ra mbi 40% këtë vit. Dje monedha turke arriti vlerën më të ulët kundrejt dollarit. Problemet me monedhën turke ishin në fokusin e komenteve të ministrit të jashtëm rus në takimin e ambasadorëve dje në Ankara. Ai bëri thirrje për një sistem të ri monetar ku dollari nuk shërben më si valuta e rezervave monetare të botës. Mendoj se me këtë përdorim të shfrenuar të dollarit në rolin e valutës së rezervave monetare botërore, dollari do t'i bjerë gjithnjë më shumë vlera, një numër gjithnjë më i madh vendesh, edhe ato që nuk janë goditur nga sanksionet amerikane do të zgjedhin partner më të besueshëm dhe do të fillojnë të shkëmbejnë me monedhat e tyre kombëtare. Në fjalën e tij, zoti Lavrov nuk përmendi nëse Rusia do të heqë dorë nga dollari në shkëmbimet tregtare me Turqinë, tani që lira turke ka shënuar rënje në nivele rekord.
Vazhdon skandali mes presidentit Donald Trump dhe ish-ndihmëses së tij dhe personalitetit televiziv Amerikës Newman, e cila ka publikuar regjistrimet e bisedave që zhvilloi me presidentin dhe shefin e personelit në Shtëpinë e Bardhë. Zonja Newman thotë se fshehurazi ka regjistruar bisedat me presidentin Trump dhe shefin e personelit në Shtëpinë e Bardhë John Kelly, gjë që mund të përbëjë shkelje të rregullave të sigurisë. Korrespondentja e Zërit të Amerikës në Shtëpinë e Bardhë, Patsy Widaskura, sjell hollësit. Omarosa Manigault Newman i përket një numri të vogël nga bashkëpunëtorët e mëparshëm të zotit Trump që mori një post në Shtëpinë e Bardhë. Ajo e kishte njohur zotin Trump për më shumë se një dekadë, duke u shfaqur në emisionin televiziv The Apprentice. Por në një intervistë me kanalin televiziv NBC, ajo tani thotë se gjithçka ndryshoi pas pushimit të saj nga puna në dhjetor të vitit të kaluar. Shumë gjëra të korruptuara po ndodhen në Shtëpinë e Bardhë dhe unë do t'i nxjerr në dritë shumë prej tyre. 2 ditë radhazi, ish-ndihmësja e presidentit Trump, e njohur si Omarosa, publikoi regjistrime të fshehta të bisedave që kishte bërë në Shtëpinë e Bardhë. Të dielën ajo publikoi një bisedë me shefin e personelit të Shtëpisë së Bardhë, John Kelly, që ajo e kishte regjistruar në një dhomë ku mbahen takime të rëndësishme të quajtur The Situation Room. Të hënën ajo publikoi një regjistrim tjetër që sipas saj është dëshmi se presidenti Trump nuk ishte në dijeni të shkarkimit të saj. Dhoma e Shtëpisë së Bardhë ku ishte bërë regjistrimi është e rezervuar për diskutime më sekrete dhe më kritike të sigurisë kombëtare. Ndihmësit që marrin pjesë në mbledhjet e zhvilluara në këtë dhomë zakonisht nuk lejohen të sjellin me vete pajisje elektronike. Analistët e sigurisë janë shprehur të alarmuar për faktin që është regjistruar fshehtazi një bisedë në një dhomë kaq sekrete. Përmes një deklarate, zëdhënësja e Shtëpisë së Bardhë, Sarah Sanders, tha se regjistrimi ishte një mospërfillje e hapur për sigurinë kombëtare dhe e denoncoi Omarosën si një ish-punonjëse të pakënaqur, e cila nuk kishte karakter dhe integritet. Omarosa i doli në mbrojtje veprimit të saj në një intervistë në kanalin NBC. E bëra si mas për të vetë mbrojtur sepse kjo është një shtëpi e bardhë ku të gjithë gënjejnë. Presidenti e gënjen popullin amerikan. Sarah Huckabee çdo ditë prezantohet para vendit dhe gënjen. Duhet të mbrosh veten përndryshe të godasin me 17 fika pas shpine. Zonja Newman po promovon librin e saj të ri Unhinged me tone shumë kritike ndaj presidentit Trump dhe Shtëpisë së Bardhë. Në librin e saj, ajo pretendon se i është ofruar një pagesë prej $15,000 në muaj, nëse ajo nuk do të kritikonte presidentin Trump. Presidenti Trump dha këtë përgjigje në lidhje me librin e Omarosës. Ajo është një individ shumë i ulët. Presidenti Trump gjithashtu e sulmoi atë në Twitter të hënën në mëngjes duke e quajtur të krisur dhe të paskrupull. Bashkimi Evropian i përshkallëzoi masat ligjore ndaj Polonisë, ku nacionalistët në pushtet akuzojnë se po minojnë pavarësinë e gjyqësorit dhe përpasoj po dëmtojnë demokracinë. Polonia, shteti më i madh ish komunist i Bashkimit Evropian, ka miratuar së fundmi një ligj që i detyron shumë anëtarë të gjykatës lartë të dalin në pension. Bashkimi Evropian dhe grupet e të drejtave të njeriut thonë se kjo bie ndesh me shtetin ligjor. Opozita ka protestuar ndaj ndryshimeve. Vendimi për gjykatën e lartë pason një sër masash të tjera në Poloni, të ndërmarra nga Partia për Drejtësi dhe Ligj, që kur ajo erdhi në pushtet në vitin 2015, duke ndryshuar shumë anëtarë të gjykatës kushtetuese, krerë të gjykatave rajonale dhe shtuar kontrollin mbi shtypin dhe organizatat jo qeveritare. Kryetaria e gjykatës së lartë nuk i është bindur ligjit të ri dhe situata rrezikon të paralizojë gjykatën, e cila bën certifikimin e rezultatit të zgjedhjeve. Komisioni Evropian i dha sot Polonisë një muaj afat të ndryshojë ligjin, ose përndryshe çështja do t'i referohet gjykatës evropiane të drejtësisë. Partia në pushtet në Poloni gëzon mbështetje të gjerë në publik, kryesisht për shkak të shpenzimeve të mëdha sociale, me gjithë përplasjet e vazhdueshme me Bashkimin Evropian. Deklarimi i kancelares gjermane Angela Merkel në favor të tërësisë toksore të vendeve të Ballkanit Perëndimor nuk ka dhënë fund debateve në Kosovë dhe Serbi rreth ideve për ndarjen, shkëmbimin e territoreve apo korrigjimin e kufive si rrugë për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja palëve. Presidenti i Serbisë sërish ritheksoi sot angazhimin për ndarjen ndërmjet serbëve dhe shqiptarëve, ndërsa presidenti i Kosovës Hashim Thaçi për korrigjim të kufive ndërmjet të dyja vendeve. Molsina sjell korrespondenti ynë Leonat Sheu. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha të martën se qëndrimi i kancelares gjermane Angela Merkel për mosndryshimin e kufive në Ballkan është i njohur tashmë 10 vjet me radhë, ndërsa ritheksoi angazhimin e tij për ndarjen ndërmjet serbëve dhe shqiptarëve në kuadër të procesit për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën.
Këtë hënën, kancelare Merkel tha se tërësia toksore e Ballkanit Perëndimor është e pandryshueshme dhe se një qëndrim i tillë duhet përsëritur sepse ka gjithmonë përpjekje për të diskutuar mbi kufit. Presidenti serb sulmoi të martën kundërshtarët e idesë së tij në Serbi, duke theksuar se ata që i gëzojnë deklaratës së saj duhet ta dinë që gjithë bota perëndimore me pak përjashtime e shohin Kosovën si të tërë, sovrane dhe territor të pandashëm që u takon shqiptarëve. Ai ritheksoi se do të vazhdojë të luftojë për ndarjen dhe për të siguruar serbëve më shumë se sa kanë tash në Kosovë. Presidenti serb tha se pret që në fillim të shtatorit të takohet në Bruksel me presidentin e Kosovës, Hashim Thaçi, në kuadër të bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Kosova ka hedhur poshtë idenë e ndarjes toksore të saj, ndërsa është përfshirë në debatet e nxitura nga ideja e presidentit të saj, Hashim Thaçi, për korrigjimin e kufirit që, sipas tij, nënkupton bashkimin e Luginës së Preshevës, një rajon me shumicë shqiptare në jug të Serbisë, me Kosovën. Ideja e tij është kundërshtuar nga pothuajse të gjithë udhëheqësit politik në Kosovë, të cilët pohojnë se ato mund të dëmtojnë shtetësinë e Kosovës. Në një postim në rrjetet sociale, ai përshëndeti deklaratën e kancelares Merkel rreth pacënueshmërisë së kufive në Ballkanin Perëndimor. Kreç ka mbetet të bëhet është që shumica e vendeve të Bashkimit Evropian t'i bindin 5 vendet mosnjohëse dhe Serbinë që ta njohin Kosovën me kufit që i ka. Sa më shpejt që të arrihet kjo, aq më mirë për rajonin, shkroi ai. Presidenti Thaçi ka vazhduar të mbrojë idenë e tij dhe u ka bërë thirrje partive politike që të punojnë së bashku që në një periudhë prej 4 deri në 6 muaj të arrihet një marrëveshje përfundimtare me Serbinë. Dhe derisa kancelarea Merkel foli për mosndryshim të kufive, debatet megjithatë mbetën të nxehta për shkak të refuzimit të Brukselit dhe Washingtonit për të folur hapur kundër ideve që vijnë nga Beogradi dhe Prishtina. Zyra e shefës së politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, nuk është përgjigjur në pyetjet e dërguara nga zëri i Amerikës për këtë çështje. Brukseli tha të premten nëpërmjet një zëdhënësi se zgjidhja e përhershme e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë duhet të jetë realiste dhe e qëndrueshme, por pa u përfshirë në debate. Departamenti Amerikan i Shtetit i tha Zërit Amerikës javën që shkoi se politika e kësaj administrate është e qëndrueshme. Thelbi i çdo marrëveshjeje për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë duhet të vijë nga vetpalët. Duke shprehur mbështetjen për Bashkimin Evropian si lehtësues, Departamenti i Shtetit tha se Kosova dhe Serbia duhet të arrijnë një marrëveshje që është e zbatueshme, e qëndrueshme dhe nuk krijon paqëndrueshmëri në asnjërin vend apo në rajon. Kjo do të kërkojë largpamësi dhe elasticitet nga të dyja anët. Beogradi i cilëson deklarimet e tilla si dëshmi të ndryshimit të qasjes së prerë të perëndimit ndaj Kosovës dhe tërësisë së saj toksore dhe hapje të mundësisë për një kompromis që sipas autoriteteve serbe do të thoshte ndarje e veriut të Kosovës me shumicë serbe. Serbia është zëtuar se nuk do të njeh pavarësinë e Kosovës që u shpall në shkurt të vitit 2008 me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian, por ai është përfshirë në një proces bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën, që është edhe kusht për integrimet evropiane të dyja palëve. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Rritja e numrit të familjeve që jetojnë në varfëri ekstreme ka shtyrë kishën franceskane në Shkodër që të hapë mencën Buka e Shnandot, ku çdo ditë ushqehen rreth 80 persona. Drejtuesit e mencës thonë se varfëria është rritur për shkak të zhvendosjes popullsisë nga zonat rurale në qytet në kërkim të një jete më të mirë. Ata apelojnë për më shumë vëmendje për këto familje nga strukturat shtetërore, bizneset, por edhe vetë qytetarët. Ndiqni për më shumë korrespondentin ton Plumë Sulo. Në çdo ditë të javës, në mesditë ata mbledhen pranë mencës Buka e Shnandot në pritje të ushqimit të drekës. Janë banorë të Bashkisë së Shkodrës, të cilët jetojnë në varfëri ekstreme, pa punë dhe pas një të ardhur financiare. Vullnetarët që shërbejnë në këtë qendër tregojnë se aty ushqehen çdo ditë rreth 80 persona, një pjesë fare e vogël e disa qindra të tjerëve që vazhdojnë të jetojnë në varfëri ekstreme dhe pa mbështetje sociale. Këtu trajtimi është jashtëzakonisht i mirë. Nuk ka dallim fetar. As musliman, as katolik, as ortodoks. Me fjalë janë tonë trajtuar barabar. Unë kam jetuar deri para 8 muajve me 25.000 lekë vjetra ndihmë sociale. Qeveria janar i hoqi tonë. Gjëja, sikur na i marrë kam na po drejt. Kam bërë aplikimin disa herë. Edhe zyra punës. Edhe Bashkia Shkodër nuk e vën ujë për këtë punë hiç. Maria vjen çdo ditë në mencën Buka e Shnandot së bashku me fëmijët e saj. Ajo thotë se ushqimi i vetëm për ta është dreka që marrin në këtë mencë bamirësie. Arsyeja është jena pa punë. Rrallë parë, asnjë lloj nime s'kena prej kujt. Ja priv Zoti marr ai që na ka bëj këtë mirësi për ne.
I bukën bëllë për ne. O gjena mas me audit. Vetëm kur i kam fminë e smurë e me smurën, jashtë të vim për zëtë. Qa me ba? Ishtë ojë kanë ka bojta dhe kur s'nani më në botë. Mensa Buka Shnanohet gjendet në qendër të qytetit Shkodrës ngjitur me kishën franceskane. Ajo është hapur rreth një vit më parë nga klerikët franceskan në ndihmë të personave dhe familjeve që jetojnë në varfëri. Në vërtet, mensa Buka Shnanohet është një mensë e cila ka lind prej nevojave që ka qyteti i Shkodrës. Dhe në përgjigje të asaj që Shën Francesku edhe kisha kërkon prej frejtenve, me kenë më afër të varfënve, me kenë me ata që ka nevoj, me kenë me ata që ndoshta të tjerët i shohin u kalojnë afër edhe nuk u bjen men për ta. Është një mend e cila është hap për ata që s'kan mundësi me pas bukën e gojës, për ata që s'kan mundësi për një pjatë supë të nxehtë, për ata që s'kan mundësi me pas një ushqim dinjitoz për jetën e tyne. Padre Aurel Gjergaj, që kujdeset për mencën, thotë se varfëria nuk është paksuar. Njerëzit, thotë ai, janë të varfër, të papunë dhe pa mundësi për jetesë. Shpesh herë duke ulur nga zonat e thella malore në kërkim të një jete më të mirë, ata përballen me probleme të tjera që vështirësojnë edhe më shumë jetën e tyre. E muj me thanë që nëse ka të varfën normale, tashma ka ma shumë të varfën në qytet, sepse kush ka mujt ka ra në qytet. Por ama në qytet nuk është gjetë me Parizin që ka menu, por është gjetë në ushta me ma shumë vështërësi që ka pas atje. Sa atje bukën e gojës ka mujtë me prodhu vetë, këtu s'ka asku me prodhu. Këtu duhet me jetu me çka të mundet me dzirë çdo ditë, çka të mundet me fitu në përmjet punëve në ushta dhe ma të përvujtat. Tu i mlel kanache, tu i mlel shishe, tu mënu me shit atje këtu për me fitu një 200 leksh për mujtë me blej bukën e me që bukën në shtëpi fëmijëve. Në Bashkinë e Shkodrës nuk ka të dhëna zyrtare se sa është numri i familjeve që jetojnë në kushtet e varfërisë ekstreme, por zyrtarët e bashkisë pohojnë se varfëria po rritet për shkak të paksimit të mbështetjes sociale. Bashkinë Qendër nga 1280 familje që trajtoheshin në dhjetorët e vitit 2017, ku ndajt një numrit familjeve prej 37.500 që ka qyteti, sot trajtohen me ndihmë ekonomike vetëm 181 familje, çka do të thotë 0.028%, pra ma pak se gjysë përqindje. Padre Aureli thotë se mensa Buka Shnanohet përmbush vetëm një pjesë të vogël të nevojave për ushqim që kanë të varfrit dhe se kërkohet një vëmendje më e madhe nga strukturat shtetërore, bizneset, por edhe vetë qytetarët për të mbështetur familjet që jetojnë në varfëri ekstreme. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pullumsulo. Tarifat e vendosura ndaj mallrave kineze, europiane dhe nga pjesë të tjera të botës mund të dëmtojnë konsumatorët amerikanë dhe bizneset e vogla. Analistët thonë se në ekonominë e sotme globale shumica e kompanive prodhojnë disa pjesë, të tjera i importojnë për të nxjerrë produktin përfundimtar, siç njofton korrespondencia Zlatita Hok. Tarifat e vendosura ndaj pjesëve elektronike kineze e detyruan një fabrikë amerikane të mbyllej, si dhe ka shqetësime se fermerët amerikanë mund të humbasin tregje të mëdha ndërkombëtare për shkak të tarifave ndëshkimore të vendosura ndaj prodhimeve bujqësore amerikane. Tarifat e vendosura nga administrata Trump ndaj pjesëve kineze të televizorëve detyruan të vetmen kompania amerikane televizorësh që të mbyll fabrikën e saj. Kompania Element Electronics në Fairfield të Karolinës së Jugut njoftoi se do të mbyllet brenda 2 muajve dhe se do të shkurtojë 126 nga 136 punonjësit e saj. Është ironike që për shkak të një politike që synon të ndihmojë prodhuesit amerikanë, shkurtimet e para po ndodhin në një fabrikë televizorësh amerikan, këtu në Fairfield. Analistët thonë se bizneset e vogla si kjo fabrik janë të ekspozuara ndaj tarifave, pasi ato shpesh importojnë pjesë nga vendet huaja. Countries don't make goods anymore. They make parts of goods. Vendet nuk prodhojnë më produkte, ato prodhojnë pjesë për produktet dhe importojnë pjesë të tjera. Ne tashmë kemi marrë gërshërën dhe po i presim të gjitha këto lidhje. Kështu shpërbëhet i gjithë modeli i tregtisë botërore. Kina ka vendosur 25% tarifa ndaj mallrave amerikane me vlerë prej 34 miliard dollarësh, ndërto edhe ndaj sojës. Kina është tregu më i madh për sojën amerikane. Administrata Trump thotë se do të ofrojë deri në 12 miliard dollar fonde ndihme për fermerët e dëmtuar nga lufta tregtare.
por disa analistë thonë se kjo nuk do t'i ndihmojë shumë në periudhën afatgjatë. Situata e fermerëve amerikanë do të rëndohet më tej nëse Kina i zhvendos blerjet e sojës drejt Brazilit, Argjentinës dhe vendeve të tjera në botë. Qeveria amerikane po zhvillon luftë tregtare edhe me vendet aleate. Tarifat më të fundit për importet e metalit ju vendosën Turqisë. Presidenti Donald Trump është shprehur se vendet e tjera kanë shfrytzuar Shtetet e Bashkuara, dhe sa ai dëshiron të bëjë tregtinë më të drejtë. Ai gjithashtu dëshiron të ruajë vendet e punës në sektorin e prodhimit industrial, por analistët thonë se disa tendenca ekonomike nuk mund të ndalen. The technology changed and it moved over where they could get labor that is cheaper in China. Ndryshoi teknologjia dhe u zhvendos atje ku gjendet krah më i lirë pune në Kinë, Malajzi, Nepal e të tjera. Ligjet ekonomike veprojnë dhe nuk mund të ndalen nga veprimet e qeverisë. Can't really stand in the way of those things. Për momentin, rritja e ekonomisë amerikane po krijon vende pune dhe papunësia ka rënë në nivelin 4%, më e ulta në gati 20 vjet, megjithse rrogat nuk po rriten me të njëjtin ritëm. Një anije europiane shpëtimi me 141 imigrantë në bord po vazhdon të kërkojë një vend të sigurt për të ankoruar, kur kanë kaluar 4 ditë që nga gjetja e saj në detin Mesdhe. Aquarius, anija e drejtuar nga organizata SOS Mesdheu dhe mjekët pa kufi, thotë se Italia dhe Malta nuk e kanë pranuar atë në brigjet e tyre. Grupet kanë akuzuar të dy qeverit për shkeljen e ligjit ndërkombëtar detar që lejon anijet të ankorohen në pikën më të afërt të sigurt. Nik Romaniuk është koordinator për kërkim shpëtimin. Do të jem në anije për një muaj e gjysmë, por këta njerëz nuk duhet të jenë. Ata meritojnë të zbarkojnë në tokë sa më parë që të jetë mundur, ku mund të marrin trajtimin e duhur. Ka të plagosur dhe të sëmur, ata kanë nevojë për trajtim nga institucionet e duhura mjekësore në tokë. Organizata SOS Mesdheu thotë se pjesa dërmuese e emigrantëve erdhen nga Somalia dhe Eritrea dhe janë mbajtur në kushte çnjerëzore në Libi para se të niseshin në det të hapur. Çdo vit mijëra njerëz nga Afrika nën-sahariane dhe vendet si Siria dhe Afganistani përpiqen të kalojnë Mesdheun për t'i shpëtuar luftës, terrorizmit dhe varfërisë dhe gjetjes së një jete më të mirë në Bashkimin Evropian. Në filmin dokumentar Alt-Right, autori Adam Balalog i hedh një vështrim lëvizjes Alternativa e Djathtë në Shtetet e Bashkuara si dhe përbërësve ideologjik të saj. Lëvizja në fjalë është një grupim politik që kombinon racizmin, nacionalizmin e të bardhëve, antisemitizmin dhe populizmin. Si njofton korrespondentja e Zërit Amerikës Penelope Polu, ky është term i përqafuar nga supremacistët dhe grupet e bardha nacionaliste kur i referohen vetes dhe ideologjisë së tyre e cila e vëtheksin tek ruajtja dhe mbrojtja e racës bardhë në Shtetet e Bashkuara. Më 12 gusht të vitit kaluar, Alternativa e Djathtë organizoi një protestë në Charlottesville të Virginias në mbështetje të monumenteve të Konfederatës. Tubimi kaloi në dhunë kur nacionalistët e bardhë që bënin thirrje raciste u përleshën me kundër protestuesit. Kundër protestuesit u identifikuan si antifashist ose antifa. Në dokumentarin e tij Alt-Right, Age of Rage, Adam Balalog sjell tubimet dhe dhunën që çuan në vdekjen e kundër protestueses Heather Heyer, që u shtyp me makinë nga një mbështetës neonazist. Autori i filmit thotë se faktorë të ndryshëm si ekonomia, imigracioni, madje dhe feminizmi kanë ushqyer zemërim tek lëvizja Alternativa e Djathtë. The idea of white identity and there being a crisis in the country. Ideja e identitetit të bardhë dhe ekzistenca e një krize që të bardhët po kalojnë në planin e dytë, për shembull nga njerëzit me ngjyrë, nga imigrantët, nga myslimanët dhe kryesisht nga gratë. By Muslims and in a big way by women. Përmes dokumentarit, autori tregon se si media sociale, nacionalistëve të bardhë fuqizoi Alternativën e Djathtë, se si lëvizja u inkurajua nga komentet e debatuara të presidentit Trump. Ne dënojmë në termat më të fuqishme këtë shfaqje skandaloze të urrejtjes, fanatizmit dhe dhunës nga shumë palë. And it came to a head with Charlottesville when he Ndikoi mbi Charlottesville-in kur ai fillimisht refuzoi madje të dënonte dhunën dhe pretendoi se të dyja palët kishin faj të barabartë. Ai i hedh një vështrim edhe udhëheqjes Alternativës së Djathtë dhe rolit në rritje të lëvizjes.
Mes tyre Richard Spencer, autori i frazës alt-right në vitin 2008. Një tjetër nacionalist i bardh, Jared Taylor, mbështetës i krijimit të një shteti etno-racial. Jared Taylor is very much the godfather. Jared Taylor është kumbari i alternativës së djathtë dhe nacionalizmit të bardh modern. Ai ka ndikim të fuqishëm mes këtij grupi. Amongst that group of people. Autori dokumenton edhe grupin Antifa apo antifashistët, një përzierje shpërthyese armike alternativës së djathtë. Antifa is on the polar opposite end of the spectrum from the alt-right. Antifa është polariteti kundërt i alternativës së djathtë. Ata janë ekstremi majt. Mes tyre kaq nga socialisti i zakonshëm e deri te komunisti më ekstrem. As far as I'm concerned, you pick this fight, now fight. Autori thotë se faktorët social-ekonomik kanë çuar në lindjen e dallimeve ekstreme ideologjike, duke eliminuar forcat e mesme të moderuara. Herët avon, thot ai, përkrasit e alternativës së djathtë dhe Antifës do të gjenden në trajektoren e përplasjes. Membrana filtruese e enëve të gjakut që furnizojnë trurin parandalon depërtimin në sistemin e qarkullimit të gjakut në tru të mikrobeve dhe lëndëve të tjera të dëmshme. Por, në të njëjtën kohë, ajo pengon dhe ilashet kundër Alzheimerit, tumorëve të trurit dhe sëmundjeve të tjera që kryejnë funksionet e tyre. Korespondentja e Zërit të Amerikës, Faith Lapidus, njofton se si studiuesit po përpiqen të gjejnë një mënyrë për ta anashkaluar këtë barierë. Provat me mint në Kolegjin Imperial në Londër kanë treguar se valët zanore me frekuencë të lartë që përçohen përmes një lënde viskoze të ngjashme me atë që përdoret për sonogramën e grave shtatzëna mund të deportojë përmes mekanizmit filtrues të enëve të gjakut në tru. You can think of it as a kind of gateway or border control. Mekanizmi filtrues i enëve të gjakut në tru është si një lloj roje që lejon vetëm substancat për të cilat ka nevojë truri, ndërsa patogjenët i frenon dhe nuk i lejon të kalojnë. Studiuesit i injektojnë flucka të vogla ajri në enët e gjakut dhe i godasin ato me valë zanore me precizion të lartë, duke i detyruar të dridhen, në këtë mënyrë që lizat në muret e enëve të gjakut kuren dhe lejojnë depërtimin e ilaçeve në tru. Një studim i ngjashëm po bëhet në Qendrën për Shkencat Shëndetësore Sunnybrook në Toronto. Pacienti me Alzheimer Rick Care është pjesë e një prove klinike që synon të zbulojë nëse valët zanore mund të krijojnë një të qartë të përkohshme në barierën mes gjakut dhe trurit. Eksperimenti me zotin Care dhe 5 pacientë të tjerë me Alzheimer tregon se bariera krijoi një hapësirë, lejoi një substancë të padëmshme të deportojë dhe u mbyll përsëri. U deshën vetëm 2 trajtime ultrazanore për të treguar se bariera mund të hapej. Është entuziazmuese dhe jam shumë emocionuar sepse kjo metodë hap një botë të re mundësish, por duhet të hedhim hapa të matur, të garantohemi që është një metodë e sigurt. Sapo një MRI përcakton pikën e duhur, studiuesit i drejtojnë me precizion valët ultrazanore. Inovacionet më tejshme do ta bëjnë edhe më të saktë këtë praktik. We can create these complex arrays Mund të krijojmë rrjete komplekse me mostra me shumë rrezatime, mund t'i bëjmë të vogla dhe të mëdha, mund ta drejtojmë rrezatimin në çdo pjesë të trurit. Pra teknologjia është aq e avancuar saqë ne mund ta dërgojmë ilaçin në çdo zonë të trurit nëse ndërtojmë depërtuesin ashtu siç duhet. Mundësia për terapi është ende larg, por ndërsa sëmundje si Alzheimer i bëhen një barë për herë më e rëndë për shumë shoqëri në gjithë botën, nevoja për një zgjidhje po i shtyn shkencëtarët që të eksplorojnë çdo alternativë të mundshme. Të nderuar teleshikues, ishin këto materiale të përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com dhe në Facebook. Natën e mirë.